Mjegulli e dendur ka shkaktuar një aksident masiv në një autostradë në zonën e Kentit, në juglindje të Anglisë, mëngjesin e sotëm. Në këtë aksident, zinxhiri janë përfshirë më shumë se 100 automjete, duke bërë që të plagosen rreth 200 persona. Mediat raportojnë se nga ngjarja nuk është shënuar asnjë viktimë, por 6 prej të plagosurve janë në gjendje të rëndë për jetën. Menjëherë në vendin e ngjarjes mbërritën forcat e policisë, zjarfikse dhe ambulancat për të menaxhuar situatën e krijuar nga ky aksident. Për 10 minuta me radhë gjithçka që mund të dëgjonim ishin ulërimet e njerëzve dhe zhurmat e përplasjes së veturave dhe kamionëve. Tregon njëri prej personave të përfshirë në ngjarje. Aksidenti ka sjellë edhe bllokimin e autostradës, që është një arterie kryesore e qarkullimit rrugor në këtë zonë.